e cila më 4 dhjetor u bë me trinjak dhe nuk ka asnjë burim të ardhurash? Jam në Djanin, prindëri i kësaj familje Gjergji ka ardhur pranë nesh para rreth 3 javësh, mos gabojem. E kam nisur për tek zyra e ndihmës ekonomike pranë njësisë, di që ka aplikuar me sistemin e ri të ndihmës ekonomike dhe jemi në pritje të konfirmimit për marrjen e ndihmës. Babai i tyre trinjakëve është dhe i papun. Ju si njësi administrative, mundsoni një punë, qoftë edhe në mënyrë alternative? Mundësia jonë nuk është, mbasi nuk kemi një organ punëdhënës, por mendoj që ne mi është kryezyrtari të drejtohemi bashkisë dhe gjithashtu qytetari është i lirë vetë të aplikoj për gjetur mundësi për një punë. Nuk kemi punë, ai të kërkoj vetë të dali të në për gazeta, këtë e këshillojmë ne, se ne nuk kemi punë. Ishte përparim doko, pra kjo paguhet për të më thonë mu që s'kam punë. Po sigurisht. Po me e ka rogë. Administrativ.